Italia ka qenë ndalesa e radhës së Agjencisë Kombëtare të Turizmit për të promovuar bukuritë shqiptare. Shqipëria nga qielli dhe thellësit blu është ekspozita e cila në 50 foto zbulon resurset dhe potenciale turistike të vendit tonë, duke të rrequr kështu vëmendjen e turistëve të huaj dhe atyre vendas. Sigurisht shqiptarët nga lajmërimet që kemi bërë dhe nga promocionet që ne kemi bërë përpara, kanë ardhur kanë parë. Por ata që janë me shumicë janë të huajt dhe ja përballen me një Shqipëri që as nuk e kanë imagjinuar. Shumë është folur për Shqipërinë. Nuk është folur asnjëherë për bukuritë natyrore, dhe aty është vërtet bukuritë natyrore. Foto ku Shqipëria e ngjyrave paraqitet në sytë e turistëve ndryshe. Një Shqipëri e cila vlen të vizitohet e të admirohet për bukuritë e saj të mëdha, por dhe klimën e favorshme që ofron. Janë foto për herë të parë të publikuara dhe kjo do ndiqet me anë të një me një botim që do jetë po me këto foto. Ishin fotografi kryesisht, shumë pak ishim nga trashëgimia kulturore. Ne donim më shumë të jepnim një ide të Shqipërisë më të bukur. Donim të krijonim, të jepnim atë impaktin e Shqipërisë që nuk është ajo që keni dëgjuar, por faktikisht është kështu. Ekspozita Shqipëria nga qielli dhe thellësit blu e hapur në hapësirën e një prej pallateve më elegante të kryeqytetit italian, Palazzo Vittoriano pranë Piazza Venecias, që ndroi e hapur për rreth 10 ditë.